Mirëmbrëma, të nderuar shikues. Për të gjithë ju të cilët në këto momente po na ndiqni përmes rrjetit toksor dhe atij satelitor, jeni pra me emisionin Debativ Argument këtu në programin në gjuhën shqipe në kuadër të servisit të dytë programor. Në emisionin e sonëtëm do të flasim për marrëveshjen e Prizhinës dhe implementimin e saj. Pa humbur kohë, më njëherë do t'i prezantoj mysafirët të cilët i kam në studio, zotin Milein Fetahu, profesor universitar dhe njohës i mirë i zhvillimeve politike në vend. Zoti Fetahu, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Zoti Albert Musliu, gjithashtu analist, profesor universitar dhe njohës i mirë i rrethanave politike në vend. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Dhe zoti Mersim Maksuti, profesor universitar dhe njohës i mirë i zhvillimeve politike në vend. Mirëmbrëma dhe për ju, zoti Maksuti. Mirëmbrëma. Paranesh kemi një marrëveshje që quhet marrëveshja e Prizhinës. Ka pikat e saj të cilat duhet të implementohet. Por çfarë ndodh në këto momente? Kemi zgjatje apo te kalim të afateve pothuajse në çdo pikë përveç të asaj që të kthimit të opozitës në kuvend. Zoti Fetahu, do të kisha filluar me ju. Çfarë po ndodh për momentin? Pse kemi tek kalimin e afateve? Edhe përkundër faktit se liderët politik nënshkruan një marrëveshje, e cila është një garant për të dalë nga kjo krize thellë politike, të cilën e gjen vendi. Pse jo dhe një parakusht për fillimin e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian? Pse ndodhin këto stërzgjatje? Po fillimisht kjo që ndodhën tash nuk është diçka që ndodhën aty për aty, por rrënjët dhe gjeneza e saj është shumë më thellë. Mos e zgjas shumë analizën, por rrënjët i ka kriza, sidomos prej vitit 91, prej pavarësisë së Maqedonisë, disa çështje të funksionimit të shtetit, edhe sot e kësaj dite ende ka devijime në shtyllat kryesore të funksionimit të shtetit, por ajo që është aktuale, ajo që është çështje për cilën edhe ne debatojmë sonde, është një rast ku vërehet edhe më të qesë Maqedonia definitivisht nuk ka aq forca të duhura demokratike që të zgjidhë problemet mbrenda për mbrenda duke respektuar proceset demokratike. Zvaritja është shumë normale kur bisedojmë ne për një përgjegjësi shumë konkrete, shumë precize, cilë është e definuar në disa raporte, në raportin e Pribes, në progres raportin e Bashkimit të Origjan, ku vërehet se Maqedonia e ka humbur drejtimin e duhur si drejt integrimeve euroatlantike, por sidomos nga brenda me mega skandalin e përgjimeve e kështu me radhë. Dhe kjo është një pjesë e asaj vazhdimësie e cila pasi që do të bisedojmë që mos e zgjas shumë se deri ku do të shkoj, deri ku do të mbledhet, cilat janë ato opsionet, variantat, të cilat çdo njëri prej nesh, unë këtu jam në emrin tim personal, do të them, qendrimet e mia janë mendime dhe vlerësime të mia, nuk prezantoj asnjë institucion e diçka tjetër. Zoti Albert, do të lidhesha me një konstatim të zotit Fetahu që thotë se Maqedonia ka humbur rrugën e saj. Ju në opinionet e juaja gjatë kësaj periudhe të krizës në Maqedoni, keni qenë vazhdimisht optimist se Maqedonia do të del prej kësaj krize. Çfarë mendoni, ka humbur Maqedonia rrugën e saj? Ta konkretizoj optimizmin. Ka një periudhë jo aq gjatë kohore ku partneri jon më strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë të kthyer në region. Domethënë jo vetëm Maqedoni, se në regioni kalon në për disa faza shumë radikale, mund të them. Mos harroni, kemi kryeministrin e Rumunisë, i cili ka dhënë ndërhjekje, kemi një rivlerësim të veprimit të kryeministrit të Bullgarisë, kemi një aktivitet shumë më të ngjeshur Shqipërisë me Serbinë, kemi marrëveshjen e Kosovës me Serbinë, edhe në gjithat blok pacifikimi dhe demokratizimi të regionit, Maqedonia ngelja ishulli, ku i cili kalonte në për një fazë shumë thellë politike, e marrëveshja Prizhinës ishte kulminacioni, si pas me i një marrëveshje hibride, e cila doli si rezultat i nevojës të mos vazhdimit tensioneve, cilët mund ishtë ndalin edhe prej kontrolit. Mos harrojmë, marrëveshje Prizhinës sigurisht nuk do ndodhë të ndojnë vend tjetër e cili ka edhe reakcionin shoqënor, se ne afera përgjimesh ka pas plot vendet botës, më harrojmë një aferë përgjimesh që ka ndru edhe kryetaren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Maqedonia nuk kishte fuqi të mbrenqme, të vetëdijshme politike, cilët do të reagojshin në mënyrën e duhur ndaj gjithë atyre materialeve cilët indigjum. Do me thonë, nuk kishte tendenca që partia më e madhe në pushtet të reagojë në mënyrë demokratike edhe të tërhiqet prej menaxhimit të shtetit me qëllim që ato
të vërteta ose të pavërteta të verifikohen. Prandaj u arrit edhe marrëveshja e përzhinës. Po megjithatë duhet të ketë kompromis, dhe kompromiset janë shpesh të marrëveshja e përzhinës. Të gatshëm politikanët që të kenë. Jo, marrëveshja e përzhinës ishte kompromis. Po ishte kompromis i cili nuk është i njohur për vendet tjera. Po ishte kompromis, edhe kompromisin nënkupton edhe obligim. Unë jam optimist për shkak të prezencës më të madhe të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Unionit Evropian, se metodologjia e tyre me të cilën do t'i bindin politikanët, këtu flas veçanërisht për kryeministrin, janë metoda sistem demokratike, po edhe bindse, edhe ne kemi padë në dy fazat më të randa të implementimit të marrëveshjes të përzhinës, me intervenimin e partnerëve tonë ndërkombëtar, e kanë te kalu edhe vetë vetën, disa prej politikanëve, edhe e kanë pranu, edhe e kanë implementu atë obligim. Nërse zvaritja është diçka për cilën mund të flasim edhe më vonë. Zoti Maksuti, çfarë mendoni ju? Si mund të kthehet? Kemi humbje të demokracisë, kemi shtet i cili ka sistem jo funksional, juridik, apo ligjor, apo thjesht vullnet politik për të çuar proceset përpara. Shifni marrëveshjen e arritur në Përzhinë pra më 2 qershor të këtij viti. Në radhë të parë duhet ta shikojmë si marrëveshje e cila vjen buran si rezultati një krize thellë politike të cilën hyni Republika e Maqedonisë. Dhe pikërisht në radhë të parë duhet të evitohen shkaqet pse erdhi deri Maqedonia deri në këtë krizë politike dhe cila është zgjidhja dalja nga situata në cilën tashmë po gjendemi dhe ende jemi duke o marrë, do me thonë, me procesin e ndarjes nga kriza në cilën tashmë Maqedonia hyri thellë dhe në hapa në cilën po bën të dalë nga ajo. Pra, marrëveshja e Përzhinës në radhë të parë duhet të kuptohet si marrëveshje e cila vjen si rezultati vendosjes së demokracisë, humbjes së saj në Republikën e Maqedonisë, humbjes së konceptit të qeverisjes në mënyrë demokratike në këtë vend, cenimi drejtave themelore të njeriut, rënë gjitha aspektet, por edhe në mediat me që jemi këtu para medium edhe në mediat mënyrë dhe çantë të goditën, dhe shumë aspekte qera, po mbi gjitha u humbë të më të në cilësia e të qenit legitimiteti pushtetit, çka kretë kjo marveshë e ertë si rezultat e jasaj më të për humbi demokracia në kuptimi si të fitohet pushtetit në mënyrë demokratike, legitime, dhe pikërisht kjo është edhe koncepti bazë i marrëveshjes Përzhinës. Dhe cilin, ka kapacitet me cilin përpiqemi ne të arrijmë ta zgjidhim këtë problem. Dhe pikërisht të arrijë domethënë pushteti i cili do të qeverisin këtë vend pra që na përfaqësohet gjithë qytetarë të jetë vërtet legjitim, vërtet të jetë e arritur me rregullat e demokracisë në mënyrë paqësorë demokratike siç e kërkojnë gjitha standardet. Dhe i ka para kushtet kjo marrëveshje për Çimni marrëveshja në esencë në kuptimin e vendosjes së demokracisë i përmban ato elementet e nevojshme të duhura, por problemi është se sa do të implementohet në mënyrë të plotë, edhe pse ne jemi në rrugën e implementimit të saj dhe padyshim unë bindjen time ndaj se marrëveshja do të implementohet në tërësi, edhe pse do ketë problematika, do të ketë sfida, do të ketë pengesa, barrikada të vazhdueshme, por në përgjithësi marrëveshja do të arrijë të hapi efektin e vetë dhe qëllimin për cilin është arritur ajo. Ku mund të hasen problemet më të theksuara, ngjecjet më të theksuara në implementimin e kësaj marrëveshje? Zoti Milen. Po, ne jemi mësuar në Maqedoni gjithmonë kur ka pas marrëveshje, po të jetë rezerva, dilema, realizohet, nuk realizohet e kështu me radhë. Gjithashtu edhe jemi mësuar si duke filluar edhe prej marrëveshjes së Horit, po edhe prej shumë marrëveshje tjera të majtë e kështu me radhë, se në Maqedoni pa mos pas një çastje shumë serioze të faktorit ndërkombëtar, brenda për brenda nuk ka as kapacitet të them demokratik të ative që janë përgjegjës, partës së funksioneve, që ta bëjnë kompromisin e duhur, sidomos për shkak të benefiteve, për shkak të përgjegjësive të cilat dalën për kësaj. Por do të kisha shtuar diçka tjetër kur thatë se e cekim si marrëveshje. Në këtë marrëveshje të Përzhinës, ashtu si edhe në tërë Maqedoninë si shtet, bashkësia ndërkombëtare ka investuar pa kufi, si në reforma që duhet të bëhen, si në konferencat të donatore që kemi pasur të kaluarën, si në integrimet euroatlantike, ne në Bukurecht u bëm pjesë faktikisht e aliancës NATO, mos them për çështje tjera të mbrenshme edhe në integrimet, gjithsesi edhe në realizimin e idesë, edhe ta themi ekonomike, fondi monetar ndërkombëtar, bashkia ndërkombëtare gjithmonë ndaj Maqedonisë ka qenë në një mbikëqyrje pozitive. Ati nuk diskutohet, por për këtë shkak edhe nuk ka kthim mbrapa. Nuk mund të bisedojmë a mund të jetë marrëveshje e përzhinës ose jo. Kjo të shpreh me vokabullarin në medicinë, në mjekësi, kanë ardhur ekspertët e huaj dhe konstatuan sinqerisht se Maqedonia
edhe pse ka kushtetutën, edhe pse ka ndarjen e pushteteve, bazë juridike, legislativi, ekzekutivi, pushteti gjyqësor, pushteti i mediave, kështu me radhë, çdo gjë funksionon, edhe partitë politike si të lira, kushtimisht, në aspektin teoriko kushtetues, nuk ka ndonjë ngecje të madhe ta themi se nuk kemi ligje dhe kushtetut të duhur, edhe pse edhe atje ka rezerva. Por u vërtetua se nuk i përmbahen terapisë, asaj që duhet, edhe raporti i progresit, edhe gjitha këto thuse, të kthejmë këtu mos zgjerojmë shumë, po, te marrëveshje përgjithshme në mënyrë shumë precize është caktuar. Kjo lloj smundje, kjo lloj katastrofe, kjo lloj krize politike që u vërtetua i ndodhen në Maqedonisë, mund të shërohet dhe patjetër të shërohet në këtë drejtim. Cili është ai drejtim? Janë të caktuara bile edhe afatet kohore, duke filluar fillimi, ta themi ajo që unë kam shpresë shumë të madhe te prokuroria speciale, e cila do duhet në mënyrë shumë, ta themi, me një energji dhe me një përkrahje gjithashtu, jo vetëm të opinionit të mbrenshëm, por ajo që u dëshmua, edhe ato të cilët kanë investuar në Maqedoni faktori i huaj, që të vërtetoj saktësinë e përgjegjësisë të të gjitha tive, pa marrë parasysh, a janë të opozitës, a të opozitës, a janë shqiptarë në Maqedoni. Qartë, po kemi 4 muaj deri në zgjedhjet e 24 prillit, pak a shumë 4 muaj deri në para fushatës zgjedhore të zgjedhjeve të parakohshme të parapara me marrëveshjen e Prizhinës. Dhe sa kemi kapacitet si shtet që të realizojmë pak a shumë këtë marrëveshje, sepse ka shumë pika. Po u dëshmua, nëse preferi e ktheja atë që e thash, të gjitha diagnozat, sidomos në progres raportet e Bashkimit Evropian prej vitit 2010-2011 e kanë një konstant, një kritik e cila qëndron mbi Maqedoninë, edhe në organizimin e zgjedhjeve, ajo është se kemi pas një uzurpim të institucioneve shtetërore në baza partijake. Shumë më tepër nga një parti e madhe Maqedone, VMRO DPMN, e cila është në pushtet, edhe aty thuhet se kemi bashkim të partisë dhe shtetit. E ta shkandollëm. Kjo janë vetëm bazat kryesore që në 24 prill nuk do të jetë revolucion. 24 prill nuk do të ndodhë nuk e di çka. Vetëm të bëhen para kushtet shumë serioze. Garanci për zgjedhje të lira dhe demokratike. Ju lutem që të vi sovrani, votuesi, që të ketë informuar në gjitha aspektet, mos ketë përdoret vota, mos kemi letra njoftimit të ndryshme, mos kemi presione, dhe që do ndodhe mas 24-it? Do duhet të vetëdisohen pasit e proceseve gjithësisht të funksioneve, që është në ato të të në qeverinë e ashme, kush do të jetë nuk i dihet ose në parlament, që me të vërtet kanë përgjegjësi, si ndaj opinionit të mbrenqëm të theksuar, po edhe mandati i prokurore speciale është 5 vjetë, që në ndërkohë hetimet e saj të bëjë, dhe të kemi përgjegjësi, mbi të gjitha ajo që është edhe ideali dhe ideja e demokracisë. Për prokurorën do të ndalemi pak më në brendi të këtij debati. Ama vetëm këtë ta them se me mersimin me kolegun tim shpesh debatojm dhe bisedojm për këtë çështje, ajo që është shtylla dhe bardhse e demokracisë, simboli i demokracisë është pavarësia e gjyqësorit. Nëse nuk kemi ne ato që i thonë edhe amerikanët, check and balance, kontrolla dhe përgjegjësia, në Maqedoni sa i kemi pas këto vërehet, vërehet edhe me përgjimet, e këto do të vendosin këto mekanizma, atëherë nuk do të jetë edhe shumë me rëndësi se për 24 prillin nëse vendosin këto para kushte. Kjo ishte ideja. Po, zoti Musliu, ju çfarë mendoni, në cilën pik mund të hasim probleme gjatë zbatimit të marrëveshjes së Prizhinës? Marrëveshja e Prizhinës edhe eksperiencia këtyre 2-3 muajve na tregoi se kur personalizohen çështjet janë shumë më të rënda. Domethënë një ngjecia e parë serioze ishte për zgjedhjen e prokurorëve, se aty u insistu të respektohet timingu, edhe ajo u zgjodh në orët e mëngjesit, bile e bënë edhe atë dramën me dërgimin e aeroplanit për nënshkrimin e kryetarit, i cili sillesh të gjëja është për në një planet i tjetër, duke e ditë se ajo duhet vendoset atë ditë, ashtu që ka mund të jetë spakun Maqedoni, si njeri i cili është përgjegjës për shtetin, në dita ishte dorëheqje e ministrave. Më thonë, aty u prolongua fati, besoj se edhe dorëheqje e kryeministrit do të jetë një prej datave ku do të rriten tensionet në Maqedoni, besoj se pavarësisht a do ta prolongojnë, a do ta prolongojnë, ajo është e pashmangshme, ajo do të realizohet. Edhe nuk kanë asaj ku të ikin nga ana tjetër, te pjesa e reformave gjithsesi se do të ketë pengesa, e shohim se edhe negociatat për mediat prolongohen. Raporti i pribes marrëveshje e Prizhinës ka një qasje shumë konkrete ndaj servisit publik, ndaj shërbimit kundër zbulimit ose DSK-s, edhe disa çështje janë shumë konkrete atje, edhe
прокурорja speciale është gjithse si diçka ku do të insistojnë prolongohet. Ne shohim tash se prolongohet edhe afati i prurjes ligjit për shërbimet e prokurorëve speciale, nga se aty janë rreziqet më të mëdha të atyre të cilët i kanë bërë keq përdorimet. Tu do të ketë refleksion edhe personale. Ne presim, mendoj se gjithë shpresat në këtë fazë janë të koncentruar te prokurorja. Do të flasim për prokurorët. Po efekti i saj do të jetë edhe në gjithë pjesë të tjera, edhe afati i veprimit saj nuk është diçka që nuk ndrohet. Ajo ka drejt dy herë mandatin ta zbatoj, domethënë ka drejt edhe mas. Në përgjithësi, kur flasim për marrëveshjen e Prishtinës, roli i faktorit politik shqiptar. Çfarë mendoni? Roli i faktorit politik shqiptar në fillim njëherë ishte shumë neutral, nga se edhe realisht, si pas përgjimeve, ishte lufta e dy bloqeve. Për mu, qasja tyre nuk ishte e nevojshme në konfrontimin e dy palme, po për principet kanë mund të bisedojnë prem fillim, jo të kërkohet vetëm zbulimi gjithë qështjeve, po është mund të insistohet që disa principet qeverisjes të mirë të implementohen. Mos harojmë, shqiptarët Maqedonia kanë obligim të dy fisht. Një, të luftojmë për drejtat e shqiptarëve, po e dita të luftojmë për drejtat e njeriut, se ne si komunitet kemi qenë çdo herë ato të cilët kemi qenë dëmtuar, kemi qenë majorizuar, kemi qenë drejtat tona kanë qenë minimizuar, edhe ka shumë faza të qeverisjes të vëmëror dhe pomënes, ku subjektet politike shqiptare nuk kanë intervenu në mënyrën e duhur. Një është kur janë mbyllur mediat, e dyta është kur u bë sulmi në parlament, përveç disa deputetve të BDI-s nuk ka pas reagim ma agresiv të subjekteve politike shqiptare, cilë e them, ato duhet tjenë gardiani i principeve demokratike të qeverisjes, nga se ne tentojmë dhe thirim natë se kemi qenë dëmtuar për gjithë sistemeve, pikërisht në këto çështje ashtu, që edhe pasiviteti i tyre në shumë fazat të kësaj qeverisje është për të dënuar, se është dashur të reagojnë pavarësisht a janë dëmtuar direkt shqiptarët ose vetëm principet e qeverisjes së mirë. Zotë Mirësim, çfarë mendoni ju? Për ndikimin e subjekteve shqiptare. Subjekt, roli i subjektit politik shqiptar. Po shihni tash në kuadër të kësaj marrëveshje dhe çka fitojnë shqiptarët nga kjo. Pikërisht marrëveshjen e Prishtinës ne nuk mund ta ndajmë ndarës prej problemit të shqiptarëve në Maqedoni, prej procesit të avancimit më tej të drejtave dhe realizimit të statusit plot tyre juridik politik në këtë vend, nuk mund të ndajmë çështjet të ndara. Dhe për duhet të themi me duhet të themi, ta pranojmë faktin se subjektet politike shqiptare kanë mund të luajnë një rol më aktiv në procesin e arritjes së marrëveshjes, në radhë par të arritjes së marrëveshjes së Prishtinës, por dhe në përgjithësi, po flasë për subjektin veprimin politik shqiptarve këtu edhe partia në pushtet, por edhe partia opozitare, pra PDSH-ja, dhe të dyja bartin përgjegjësinë në kuptimin e realizimit, dhe më thonë në funksion të avancimit të statusit të shqiptarve në këtë vend. Pra do të them se marrëveshja e Prishtinës vendosin e demokracisë në këtu nuk duhet të ndajmë të lëmë anësh në raport në baraspeshe dhe me statusin problemin e të shqiptarve në këtë shtetë. Pra ndaj atë duhet të shojmë si një qështje të përbashkët si një qështje e tërë, sepse ky shtet ne nuk mund të afrojmë stabilitet politik dhe nuk mund të flasim për procese euroatlantike njëjtën kohë, kur njëjtën kohë nuk punojnë në drejtim të zgjidhjes plot të çështjes shqiptare, pra drejtave statusit të tyre politik në këtë vend. Prandaj unë po mendoj se faktori politik shqiptar të dy partitë, ose dy partitë kanë qenë pjesëmarrëse në bisedimet të Prishtinës dhe përgjegjëse për arritjen e kësaj marrëveshje, dhe për pozitën dhe dikimin e tyre sa kanë arritur në këtë marrëveshje. Prandaj po them se nuk kanë qenë mjaft aktiv dhe është dash duhet të punojnë më shumë. Por më gëzon fakti një fakt tjetër se tash Bashkimi Demokratik për Integrim, domethënë ka filluar një proces, një iniciativë të re politike dhe kjo është vlen për të përshëndetur në kuptimin e rishikimit edhe një herë, revidimit të marrëveshjesor dhe të rishqyrtimit, të ripropunimit të gjitha çështjeve, çka është ajo e cila pra një analizë më e plotë, pra çka është ajo e cila nuk ka funksionuar deri tash me marrëveshjen e dhe çka duhet ndryshuar. Dhe kjo si iniciativë duhet përshëndetur, atë më shumë me vetë faktin shpresojmë se fillimisht kjo nuk do të jetë vetëm një deklarim i thjeshtë, por një realitet që presin nesër
pa dëshim presim dhe kërkojmë që ta bëhet deri në fund, pra një proces të nisë ta çojë deri në fund, bashkë me ekspertët, me opinionin e gjerë, me gjithë partitë qira së bashku, sepse çështja shqiptare nuk është çështje një partisë, pa edhe pse partia është në pushtet, por bashkarisht me gjitha forcat qira politike, mund ta çojmë deri në fund, ta avancojmë më tej statusin politik, gjithmonë duke kërkuar pozitën e jonë të barabartë në këtë shtet, duke mos senuar asnjë tjetër, duke njohë të gjithë në shtetin e përbashkët në cilin jetojmë. Po një plosim, unë pajtojmë, si me dhe më pjesë në atë grupë, mundet ka edhe disa pjesë cilët nuk kanë të regu kreativitet subjektë politike shqiptare, që ta shfryzojnë momentin që disa qështje cilët janë e rëndojnë edhe perspektivën e Maqedonisë, të mund zbërthejen edhe të bëhen pjesë e marveshjes të përgjinës. Jo se dy palët pjesëmarrës të Maqedonë kanë pasë në një zgjidhje tjetër. Në marveshje përgjinës është optimumi cilën kanë mund të arrinë subjektet politike në Maqedoninë në momentin e duhur. Po nuk është insistu në disa defekte, rishqyqimi implementimit marveshjes Tohit për aspektit kohezionit social është një prej zgjidhjeve, sa të i bëhet biset edhe për bugjetin e kështu me radhë, po edhe çështja e emnit cilën ne e dim se e rëndon edhe perspektivën e Maqedonisë, është dash të kërkohet prej partnerëve Maqedon që të marrin një obligim që kjo çështje mos zvaritet me dekada, se ne mund gjithë folim për integrimet euroatlantike, nëse kjo çështje nuk zbërthehet, edhe po nëse çështjet e hapura janë ato që jo, pa, pikrisht, politike dhe subjektet politike maqedone këtë çështje e valorizojnë nëpërmjet zgjedhjeve, nëpërmjet përdorimit të zgjedhjeve, ashtu që është dash të insistohet që kjo çështje, qasja ndaj kësaj çështje të jetë shumë më serioze dhe marrin obligim, se ajo nuk mund të identifikohet si çështje tash vetëm e palës Maqedonisë, kur gjithë ne qytetarët kemi pasoja prej zvaritjes të këtij procesi. Zoti Milen, cili është ndryshimi juaj në këtë drejtim? Ham profet. Se është tema, kjo është pika më e ndihshme në fakt, sepse marrëveshja e Prizrenës nuk mund të ndajmë, si thashë më herët, prej problemit, prej statusit problemit shqiptar në Maqedoni. Por desha të me që po, ne plasim, po për momentin është më e domosdoshme implementimi marveshjes për zhinë, pse, për arsye se ne të vendosim njërë demokracinë, në përmjet të konsolidojmë shtetin demokratik, të konsolidojmë shtetin drejtësinë, vendosim shtetin juridik, regullat e saj, gjithë kuptimin e saj, pasit vendosit demokracia, më njërë të letë papet tani si qështë emergjente dhe regullimi i plotë i statusit të shqiptarëve. Në përderi sa ne jemi përcaktu, bashkarisht, të ndërtojmë dhe të jetojmë bashkë me popullin Maqedon këtë vend, atëherë pse jo të hapet, do me thonë, çështja e problemi shqiptar. Dhe me që tashim në momentin kur edhe është hapë çështja e marrëveshjesorit, shikuar, do me thonë, përpunuar, analizuar edhe në aspektin shkencor, politik, gjitha dimensionet e saj, atëherë të hapen opsione tre se çka duhet bërë më tej me marrëveshjen e orit dhe me proceset politike që kanë bërë me statusin e shqiptarëve këtë. Për në profesor. Të ndërhyjnë atë faktën. Ska gjë. Nuk duhet shumë të mistifikojmë gjërat dhe nuk duhet gjërat të shofë barë dhe zi. E gjithë kjo një proces, një kompleksitet i të gjitha gjërave. Konkretisht, kur bisedoj për marrëveshjen e orit, ajo në aspektin juridik, kushtetues është e recipuar në kushtetutën e Maqedonisë, në ligjet e Maqedonisë, duke filluar 14 amandamentet e kështu me radhë. Me thonë, kushtetuta dhe ligjet nuk janë çështje për të diskutuar. Ato e çështje se sa bartësit e proceseve politike, bartësit e funksioneve, organet, organizatat, ato i qëjnë në vepër gjësit i respektuajnë e kështu me radhë. Nga vetë fakti se edhe në marrëveshjen e Prizrenës, e cila vetëm i vëndon ato bazat për të filluar një proces i dekontaminimit, i departizimit të institucioneve shtetërore, duke filluar fillimisht nga qeveria ku kemi ministra, zaventës ministra, duke filluar pastaj nga media, që a debati që bëhet, duke filluar te pushteti gjyqësor ku i bëhet një anashkalim i tërë sistemi gjyqësor në Maqedoni dhe rivendoset një institucion i ri, më thonë, këtu kemi këto baza. Mirpo, të vetë fakti se bisedohet për marrëveshjen e orit, ne dhe të jemi vetë kritik. A ka probleme? Po, ka probleme, s'ka dilemë. Por të shofëm probleme të realiste, cilët janë ato probleme. Fillimisht njërë është mos batimi i çështjeve të definuara, të precizuara, të recipuara në kushtetutë. Pra si pas jush nuk kemi probleme me ligjet, por kemi probleme me implementimin e tyre. Më lejo, edhe me implementimin e ligjet, po se po, por edhe me një çështje që mbi të gjitha ajo që bisedohet tërkohor.
A e dini kush është ajo? Ideja dhe frima e marrëveshjes ore, që të jemi bashkërisht shqiptar dhe maqedon, që Maqedonia të frimoj në atë frim, që mos e morëm ne përsipër sikur ne jemi ja ta morëm për shemb nenin të tetë të kushtetutës, nenin të tetë. Ku thotë se përfaqësimi i drejtë adekvat i bashkësive në Maqedoni, gjithashtu është obligim kushtetues të gjitha institucionit publike. Ta morëm amandamentin 7 për përdorimin e gjuhës profon. Ati e kemi shumë bukur të definuar. Alinea 2 thot, gjithashtu, gjuhë zyrtare është edhe gjuha shqipe, gjuha që flasën minimum 20% dhe alfabeti i saj. Kjo çështje pasi do të rregullohet me ligj. Bastardohet, filozofohet, reduktohet e politizohet e në të gjitha aspektet, sikur çështja e dëshirës. Unë shumë herë i kritikoj dhe kam rezervë ndaj parteve, ja për shembull gjykatësit, prokurorët, në procedura gjyqësore ka një pjesë ku mundet edhe palët ta përdorin gjuhën shqipe kështu më. Thon pse këto nuk qenë atë maksimum? Unë vetë ke zira jem ku gjendem, a dash të luftoj, ta vendoj emrin dhe mbiemrin tim edhe shqip. Ku është ajo frima dhe ideja e basit të funksioni që ai thot ka dalë? Ne e patëm një luftë, kemi marrëveshjen e orit, kemi një bashkëpunim të përbashkët. Me thonë si, vërejë si kur ne tërkohëm dhe të kërkojmë diçka, si kur ne tërkohëm duhet nështë i shqiptarët të kërkojmë diri ku kemi mri, duhet të emancipohet pala Maqedone, më te e përgati se pala shqiptare, se nëse ne shqiptarët thimi a kemi kërkuar. Më tepër se shqiptarët në Maqedoni që kanë kërkuar të drejtat e veta, nuk mund paramendohet. Bile ke kjo kërkes, merita, patëm edhe një kërkesë që e murë vetë krejt bota. Lufta e vitit 2001, një kriegritje hatashme. Mos themi ato kërkesat para prake, edhe këto pas asaj e kështu me radhë. Por tash dhe të dvite përgjegjësia institucionale, juridike, të mekanizmat të cilat do të vendoset. Cilat janë ato mekanizmat? Mekanizmat e shtetit demokratik. Mekanizmat ku do të kemi kontrol totale. Si ndaj funksionarët të bazit e funksioneve publike, ministra, dhe kështu me radhë, edhe ne duhet të jemi aty. Edhe nuk duhet të ketë emrin, a është shqiptar ose jo. Edhe këtë elementa seki, më lejo, një herë për gjithmonë, pas zgjedhjeve të 24 prillit, besoj se nuk do të bisedojmë më me banalizim. Web faqja është shqip, nëse është shqiptar, bazit funksionit, vina e tjetëri, është maqedonisht, ose mbishkrimet. Kjo njëri për gjithmonë dhe të hiqe se kjo pjesë përbërse e përgjegjësive institucionale shtetërore para se gjithasht, në Maqedonve, sa të e në shumicë, por edhe të basi kjo është më tepër si pas jush gjithmonë kultura e politikë bërjes. Po, të ndërhyjmë pak me profe, nëse ashtu edhe jemi kolegë edhe të dashëm dhe gjitha. Profe, profesori Deru, unë mendoj se marrëveshjen e orit duhet shikuar në ratë pa në dy këndvështrime, në cilin në parin si është definuar në aspektin formal juridik, dhe me thanë, sa e në rritë të realizit të garantohen me akt formal, pra me kushtetu dhe me ligjet drejtë dhe shqiptarëve, sa janë rritë njërë të drejtën të regulohen juridikisht, dhe që është e dytë është tani implementimi i tyre në praktikë. Njerë do të themi, përmendimin tim e ke që është se ne nuk i kemi statusin e drejtë barabartë cilin duhet ta kemi. Ju thoni, nuk duhet gjithë mund të kërkuen, po ne shqiptarët vazhdimisht do kërkuen për deri sa do arrim barazinat plot. Ne nuk kemi të shembin këtu asë. Ne jemi për të... Nuk thash e dhe të kërkojmë. Kemi kërkuar dhe vazhdimisht kërkojmë. Si ne shqiptarët që kërkojmë, pa kufi. Po, atër së paku të bëjmë këtë, profesorin Deru. Së paku të kërkojmë. Kush nuk e bëjmë? Së paku të kërkojmë, atër. Në që se nuk mund bëjmë dhe qa së paku të ndohem të kërkojmë. Kërkojmë, profo, kërkojmë. Atër unë mendoj se ne fillimisht duhet edhe një rishikuar cilin aspekti statusin juridik të shqiptarëve, si jemi definu në e këtën kë që të kërkojnë dhe pikrisht marveshja orit nuk e e thrasisht dhe kjire vidim nuk e e thrasisht dhe më në ka erdhën si rezultat i një pak najcije dhe më thënë gjithje më të madhe dhe më gëzon fakti për e përris që vetë subjekti politik a i cili ka ndikim dhe meritën më të madhe që i ka siel këtë marveshje torë tash po e ka hapë qështjen se ajo duhet të shtrohet për diskutim dhe kjo është gjë e më mirë këtë moment kuptohet bashkarisht. A jo vetëm subjekti politik që është në pushtet, për gjithë një bashkarisht, edhe si profesore, si ekspert, dhe mediume, dhe bota akademike, shoqëria, jo shoqëria civile, gjithë duhet të jemi në funksion kësaj, të forcuem, të regulojmë, të ri, të gjemë mangësit e marrëveshjesore, dhe të shojmë të hapim alternativa se si duhet dalim ka situata në cilin ka kjo pak nëjtësi, e madhe që gjithë i më te për përfundon se të marrëveshja
marveshja oru. Prandaj, unë po them, duhet rishikuar edhe një kuptimin juridik, se si duhet definuar drejtë shqiptarve, tani implementimi tyre në praktik. Për fat të keq këtu, jo ne shqiptarët që nuk kemi definuar si duhet në kushtetutë dhe në ligjet e këtij vendi, por aq edhe më keq se edhe ajo zgjidhje do themi deri diku që është arrit, po pra edhe ajo duhet vlerësuar, sepse ne përpara luftës nuk kemi pas status me drejta zero në Maqedoni, përderisa konflikti dhe marrëveshjet e kanë ngritur në shkallë të caktuar statusin e shqiptarëve dhe kjo padyshim se duhet respektuar, por kjo është në një stat të caktuar gjë që nuk është e mjaftueshme. Shqiptarët si etnikun ka që fuqishëm këtu, dhe më thonë duhet të arrim barazin e plot. Ta duhet shikuar edhe një kushtetuta dhe ligjet. Janë rastin konkret të marrin profesore për meni gjuhën. Gjuha Shqipe, profesorin dëruar, ne amandament një PS, ne një shtatë që regulan, thoni se është gjuhë zyrtare, por atë që ka ne një më poshtë një paragrafi që li thot se po është gjuhë zyrtare, thot, si gjuhë Macedone, por e të përcaktuar si pas këti paragrafi më poshtë, të reguluar me ligjë, dhe paragrafi po është i mandamentit, por edhe ligjë pasaj më vonë, e kufizon përdorimin hapsirën e përdorimit të gjuhës Shqipe, e ullë në nivel më të ullët. Ata e ullë, profesor, e ullë vetëm, profesor, e ullë vetëm në nivel të komunikimit të qytetarve me organet e pushtetit qytetor, vetëm të komunikue, ndërsa procedurat, si gjullon shtetin brenda, krejtësisht është përjashtuar e drejtë e përdorimit. Marrëveshja e Ohrit, sigurisht që në edicionet e tjera të këtij debati do të kemi pikërisht për marrëveshjen e Ohrit, analizën e saj. Ju deshi diçka të shtoni në këtë drejtim, sepse duhet rregullakuar për hir të kohës. Kemi shumë çështje të tjera. Marrëveshja e Prishtinës. Marrëveshja e Prishtinës nuk kupton marrëveshjen e Ohrit, implementimin e saj. Këtu defekti është paraqitë që shprej në shkrimit marrëveshjes të Ohrit, edhe disa sende këtu kanë kanë funksionuar në mënyrë gentlemane. Edhe formimi i qeverisë në Maqedoni është marrëveshje gentlemane, jo marrëveshje ligjore. Maqedoni mund të bashkohen nëse dëmë e me vëmëron, kryen qeveri edhe nuk ka thyrje të kushtetutës. Po principi i përfaqësimit prishet. Kjo është prej 2001-shit ashtu, se edhe 2001-shi ishte një kompromis. Prandaj kemi definicione që 20 gjuhë që dhe folet në 20%, nuk është përmend bugjeti, e kështu më rrat, edhe ajo ka reflektu në disa defekte cilët në e më praqit pas dime njështë, prandaj edhe rishikimi bëhet. Unë e prandoj se kushtetuta është akt maj nartë juridik se ligji, po të ne në Maqedonia implementojnë ligjin edhe e kufizojnë përdorimin e gjuhës edhe një prej pjesëve të rishikimit bëhet bashkë të ato defekte cilët nuk e mundësojnë plotësimin e plot të atyre obligimeve kushtetuese cilat janë marrë, edhe një moment të shumë të them, të ne qasë e prejmë fillim ishte e gabushme, në vend që implementimin e marrëveshjes të Ohrit, interes primar të marrin Maqedonë, si popull shumic, e murën shqiptarët edhe filloj e lufta politike, edhe prej atër ka ndodhë ajo, por ka një pjesë e marrëveshjet e Ohrit, ajo përfyrimën cilën flasim ne. Të ne marrëveshje e Ohrit u murë si maksimumi, nërse në marrëveshje e Ohrit, këshu mërë taksative thuj se implementimi i plot i marrëveshjes së Ohrit do të mundësoj para kushtet për një zhvillim më të mirë të marrëdhënieve harmonike ndërmjet komuniteteve maqedonike. Domethënë ajo është baza, nuk është maksimumi. Te ne qasja ka qenë e gabuar tan kohën se ajo është maksimumi, duke mos i marr parasysh këto defekte që paraqiten. Se një shtet nuk është vetëm implementimi ose realizimi i drejtave gjuhësore, po është i drejtave edhe ekonomike. Domethënë shqiptarët me mënyrën e qeverisjes, se parlamenti është diçka tjetër, ka mekanizmat e vet, badinterit, ka qenë pjesë e reflektimit të marrëveshjes së Ohrit edhe frymës së marrëveshjes së Ohrit. Po qeverisja, rezidenca, gjyqësori nuk kanë qenë pjesë, është nuk kuptu se ato duhet bëhen me marrëveshje gentlemane, duhet të jenë pjesë e frymës së marrëveshjes së Ohrit, cilat nuk kanë ndodhur, neve na janë paraqit defekte, mos harrojmë ne jo vetëm Unioni Evropian, ne kishim reagim direkt edhe asistent sekretarit shtetënor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për investimet, se në Maqedoni perëndimore nuk ka investime. Gjithë këto janë fryme marrëveshjes së Ohrit, po nën kuptojnë implementimin e bazës edhe mindërtimin e bazës. Gjithsesi, besoj se me një periudhë do të definohet gjuha shqipe, ajo gjuhë e cila folet mbi 20%, se me nivelin politik edhe mentalitetin politik cilën e kemi ne, veç definimi i gjuhës cilën e flasin mbi 20% ka pas refleksione të hatashme në jetën politike të ne, të ligji për ndarjen territoriale, të statistika, të cenzusi, kështu me radhë, nga se niveli i kulturës politike është shumë i ulët, edhe unë besoj se me marrëveshjen e Prishtinës, jo veç demokratizimi i Maqedonisë, se shqiptarët nuk mund Maqedoni
t'i gëzojnë drejtat e tyre si komunitet, si shqiptar, pa me pas shoqëri demokratike. Në mund të jemi ishull Maqedoni, por veç të specifikoj këtë. Me demokratizimin e qeverisjes Maqedoni, me atë good governance, që i thujmë, besoj se edhe mehanizmat cilat nuk do të mvaren prej vullnetit të mirë ose vedijes në dalë politiket palës Maqedoni, duhet të implementohen aty, që ne mos mvaremi gjdo cikl zgjedhor, a do të kemi do i kryeministri cili është nacionalist, ose nuk është nacionalist, se ajo reflekton me mënyrën e të vendumit qeverisjes Maqedoni drejt edhe në jetën e përditshme të shqiptarëve, të cilët vullnetin e vetë politike shprehin në mënyrë demokratike, po nuk mund të arrijnë në qeverisjen e përbashkët nga se modeli i qeverisjes është ai si është tash. Në tavolinën e bisedimeve, vazhdojmë me një pik tjetër që është po ashtu e rëndësishme e marrëveshjes së Prishtinës, është ligji për mediat që është në tavolinën e bisedimeve mes grupeve punuese. Akoma nuk kemi një marveshje, një harmonizim të qëndrimeve mes palve. Ndërmjetësuesi Van Hojte dje doli me një model të ri, i marrë nga më shumë modele në fakt të shteteve evropiane se si funksionojnë ligjet për mediat. Ju si më kompetent në këtë lëmi do të thoja, sepse jeni antare dhe agjencisë së shërbimeve audio dhe audiovizuele. Këtu nuk prezentoj institucionin. Distancojmë prej saj, për mund të japë në ndimin tim. Mund të japë në ndimin tuaj, pra, si antarë që jeni në institucion. Ate e ceka në filim, a e vareni se gjithdo lëmi që duhet bisedojnë për këtë shtetë, është si një fushë e papunuar ende, dhe me thamë duhet të sistemohet, të kultivohet, të regulohet, edhe çështja e medjave, më lejo vetëm një shkurtimisht të rikthehem, vetëm pak. Në mënyrë, sa më telegrafike do t'ju lutem, se kolegët e mi, po, mos ngelje, si kur nuk e kam edhe vlerësimin dhe mendimin tim në këtë drejtim. Mu bëj qefi që u bëj distikcioni, vetë muri këthije, besoni dhe resa bisedojshin kolegët e mi, ajo pasqire e Maqedonisë që tha profesori para vitit 2001, kur bisedojshte qëfar universitet, kur bisedojshte qëfar shkollim, ta që kemi dy universitete, bisedojt hapje në universitetit të ri, në Shkup, në Gjua Shqipe, qeverisja lokale, decentralizimi, të i falenderu marveshësorit, sa du që ka ngeci në decentralizim, ka dhënë rezultatet efikasit, parë në segmentin komptar, ta themi këte që bisedojmë, qitetit, kombi 20% jemi në shqiptarët, menagjohen, udhqen, prej Struge, deri në Likovje, këshu me radhë, segmentit tjetër që ka të bëjme përfajsimin e drejt dhe adekfat në biznim, prej 2% ku kemi qenë në vitin 2001-2002, ta shemi në abizitoj 17, 18, 20, dhe thonë, ne dhe të jemi të ktheja të që e thot edhe Blunqi, autori, ku thot idealja dhe realja, pa tjetër të shkojnë bashka to, nëse i ndajmë, jemi vetëm ke idealja, ose vetëm ke realja, atër nuk e pasqyrim si duhet, dhe me thonë se këte të kemi një farë distinksioni, edhe këte unë e them se marveshtja e Ohrit dhe marveshtja e Prishtinës ndërlidhen në drejtim të asaj se çdo gjë në Maqedoni e ngushton përdorimin dhe idenë e marrëveshjes së Ohrit dhe se si ti që njerëzit, funksionarët, kushtetutën, ligjet që të realizojnë pjesën e marrëveshjes se nuk ka kufizim edhe një pjesë. Vetë kushtetuta asnjëherë nuk mund të recipoj idenë e marrëveshjes së Ohrit për shkak se kemi pikën 4 ku thuaj se sikur që të zhvillohen marrëdhënie shoqërore politike brenda përmenda shtetit, ashtu edhe kushtetuta duhet të ndjek fundi fundit ato zhvillime. Domethënë, lënë një hapësirë për tërë kohën bisedojmë për një bashkëpunim, për një marrëveshje, për një ide si duhet të duket Maqedonia që është e përbërë kryesisht prej maqedonëve dhe shqiptarëve dhe bashkësirë më të vogla. Ajo do duket demokratike, të gjithë ndjemi të barabartë, të kemi besim të shtetit dhe të institucionet, por mos hi shumë thellë, ti kthem çështjes së medjave, kërkoj falje në këtë, kisha si obligim ta them një pjesë të vogël. Unë jam optimist. Edhe të marrëveshje e Prishtinës, edhe kjo që ndodhen, edhe se do të vijë 24 prilli, pengesa rezistencë do të kemi pa kufi. Përse përket çështjes së medjave, edhe këtu nuk ka dilemë. Diagnoza, analiza se në Maqedoni kemi ngushtim dhe hap të hapësirës mediatike, të shprehurit, të gazetarëve dhe ngushtim i kësaj në shumë segmente, por ajo kryesorja që vjen edhe organizatat relevante botërore, Maqedonia e Radhisë, ndiku ka vendet e fundit në këtë drejtim dhe bie shumë poshtë liria e medjave, ajo ka të bëjë sidomos me segmenti se si pushteti aktual, si qeveria i parashef, i shef me mekanizmat e vetë, rolin e medjave, duke filluar nga reklamat ku bisedohet për 20-30 milion euro, mënira se si ato i ndanë të mediat, se përndryshe nëse himë në segmenti tjetër të servisi publik,
ta them të media, të servisi publik ku bisedohet me të madhe, edhe aty duhet të kemi di qasje, di segmente. Servisi publik përbohet prej di shtyllave kryesore, programi në gjuhën Maqedonisë dhe programi në gjuhën Shqipe. Servisi i parë dhe i dytë programor. Servisi i parë dhe i dytë, jo lutem, servisi i dytë programor, që janë kryesisht në gjuhën Shqipe, ka politik redaktuese ku në pjesë çështja e, sidomos e vlerësimeve se si qasjet politikës. Pushtetit aktual dhe të gjitha segmenteve, të gjitha analizat që kemi pasur ne edhe në zgjedhjet e fundit, është shumë më objektive, më parimore, më profesionale se sa servisi publik në gjuhën maqedone. Do thënë, edhe këtu do të kemi ndryshime. Këto pa pako reformash që i parashtron pa. Van Hojti, ndërmjetësuesi Van Hojt, çfarë mendoni? Janë të pranueshme për një shoqëri tonë këtu? Sepse parashikon reforma në Agjencinë për Shërbime Audio dhe Audiovizuele, sidomos në bordin dhe në këshill. Pastaj mënyrën e financimit të radio televizionit Maqedonisë nga buxheti të ndahet 1%. Reklamat, mjetet financiare për reklamat të ndahen 50% për 5 televizione nacionale dhe 50% si tjetër në bazë të rejtingut apo merita mos e humbim shikueshmërisë e tjerë e tjerë. Çfarë mendoni vetëm një përgjigje kështu sa më të shkurtër. Mos vahumbim kohën edhe publikut për këtë çështje për shkak se bisedohet tash të gjitha këto kanë bazë serioze, afatgjatë, në mënyrë sistemore, me të vërtet maqedonia, ti vendet në mekanizmat, pushteti medjave të jeti panvarë me gjitha ato standardet. Baza juridike, pa marë parasysh ligjet se sa janë të mira ose jo, përsëri mungon e vullneti. Por është me rasi këtu që të vendosim ne ndryshime afat shkurte për mendimin tim në këtë fazë, jemi në gjendje të smuar, sinqerisht jemi të smuar, jemi në pozicion ku avërtetuar, edhe tërkonja prolongojnë afatet, ka rezistencë. Me thonë, si të regullim qëshën që barë deri në 24 prill, këto 3 muaj që kanë gjerë 4, të mundet mediat, servisi publik, edhe mediat komerciale, private, cilat si do mos ato që emitojnë program në nivel shtetror, mos e njëjnë frigën nga pushteti ekzistues. Me thonë, në mënirë të lirë, bile, tash e kemi dilema, ato ekspertët e mediave këtu janë në dilemë të madhe. Kur bisedojmë që të kemi kontrol, mos devijojmë, kjo vjen ndeshje me idejnë e lirisë të shprehurin, me autoregulacionin, me misionin e mediumit, me politikën redaktuese të panvarur. Pra ne këtojnë procese, këtojnë elemente shumë të ndërlikuara. Pra, si pas ju duhet të kemi një zgjidhje afatshkurtër të situatës me mediat. Momentalisht të gjitha ligjet që bie tash ndryshimi i ligjit janë të përgatitur janë në drejtim të kësaj. Si të rrezidhet stafi kryesori i Radio Televizionit të Maqedonisë, si të bëhet financimi që dihet financimi me taksë radiodifuzive, rezultatet negative që i ka dhënë te agjencioni për media. Bisedohet sa di kemi dy organe, Këshilli që është si ajo trupi legjislativ dhe drejtori si trupi ekzekutiv. Agjencia për media është trup regulator që duhet të mbikëqirin dhe të bëjmë ambient për media të panvaru. Ata shkërkohet të ti mbikëqirin dhe të sankcionojmë. Është çështja e ndërlikuar. Por unë kërkoj që të ketë ide dhe dëshirë të vetë. Atëherë të ndërlidhemi në këtë që e thatë ju, zoti Albert, çfarë mendoni ju? Duhet të ketë zgjidhje për momentin vetëm sa për të kaluar këtë 4 mujorshin deri mbas zgjedhjeve dhe pastaj të shoshitet mirë kjo çështje e mediave apo duhet kemi një zgjidhje afatgjate? Para kushtet për zgjidhjen afatgjate do duhet të përcaktohen tash, pavarësisht për reaksioneve imediate që duhet të bëhen. Vjen keq që grupi negocius ishte shumë i mbyllur në këtë fazë edhe për aktere tjerë. Ne pam kishte proteste edhe gazetarve para klubit deputetve. Shoqëria civile nuk ka qenë shumë aktive, edhe pse për identifikimin e këtyre defekteve kemi qenë aktiv për vite me radhë. Nuk është kjo problem i cili është identifiku tash. Po, skajshmëria me cilën balafaqum vitet e fundit, me veçanërisht me servisin publik, a edhe me disa media private, na kanë prunë këtë nivel. Unë personalisht jam kundër çdo reklamimi të shtetit në për media private. Kështu. Fondet medjave duhet të ndajnë në mënyrë të ndryshme, ka trende botnore cilët në finansimin e tyre i favorizojnë ato cilët e kanë tregun më të vogël. Nuk mund Maqedoni të jepet si tellit sa u jepet subjekteve televizioneve shqiptare kur ato tregun e kanë më të vogël. Kjo në Maqedoni edhe me këtë rregullim që 5 më të mëdha të marrin, prap fondet do të kapërcen shifnin në botë. Në Maqedoni, nëse duhet subvencionohen media, duhet subvencionohen më shumë ato në gjuhën
turke, rome, vllahe, mas aty janë gjon shqipe, më pak ato janë gjon maqedone kur tregun e kanë më të madh edhe mund të mbijetojnë në tregun. Te ne defekti ishte se qeveria përveç atyre 23 milion që vajte mediave për ti blej ose për ti vetë rregullu ato, vetë cenzuru, ajo harxhonte edhe më shumë lek për të bërë produksion e programeve cilën e bëshin shpërlarjen e trunit të ne. Ashtu që ju në çdo kohë ku të lishon në cilën televizion privat në gjuhën maqedone, do të shihni diçka për Maqedoninë antike, para mintën e kështu me radhë. Domethënë kjo është çështja e cila është kruciale dhe nuk jetë çdon vëmendje aq e madhe aq shumë nga se është jo relevante. Sipas meje, kjo do të jetë çka është e mirë e marrëveshjes Prizhinës dhe raportit Privejës, është se për vite me radhë në procesin e integrimeve euroatlantike, implementimi i atyre defekteve do të jetë pjesë e monitorimit. Ashtu që këtu besoj se edhe shoqëria civile, akademia do ta kenë qasjen që nëse bëhet devijime të intervenohet në ato dhejimi në momentin e duhur, a mos e presim vetëm raportin vjetor të Komisionit Evropian. Zotë mërësim. Për mediat, atër, po, profesori është ma kompetent, thuë dhe është fusha e profesorit edhe është në organin të punon, po me vetë faktin se kjo agencioni që është për shërbimi audiovizuel është organ, pra është organ i cili e themelon parlamenti, i Maqedonis, dhe jo qeveria, kjo një fakt se mediat janë gjëja më e shtrenjtë që duhet çmohen, janë prekën lirit dhe drejtat themelore të njerit, pra e drejta për shprehje mendimin e lirë, dhe besoj se kjo paket të reformave, ndryshimeve që parashet, dhe me thonë, marvesh orit, do të arrit të gjithë gjuhë e përbashkët dhe të sigurojnë gjitha mekanizmat, instrumentet e nevojshme, ligjor mbi gjitha, por dhe tani edhe praktik për të vendosë vërtet Maqedoninë në binaret e një shteti me media të lira, demokratike, edhe në këtë fushë, pandoj. Pse nuk kam nevojë më shumë kurse. Marrëveshja e Prizhinës parashikon dhe ligjin e prokurorisë speciale. Tani këtu ka shumë për të folur, vetëm në mënyrë le të themi kështu telegrafike, sa prokuroria speciale do t'i ketë durë të zgjidhura që të kryej punën e saj. Me 12 prokurorë të cilët ju lejuan, do të thonë, kaluan atë vijën e kuqe, morën dritën jeshile dhe sa ajo do të jetë e aftë për ta kryer punën e saj. Unë mendoj se të aftësia saj, edhe nëse ka ndonjë shprastira, jo do të përmbushet edhe me suportin që do t'i japin asaj. Jo vetëm shoqëria në Maqedoni, po edhe partneret tonë ndërkombëtar, edhe atë shprehen në mënyrë qartë që në fillim. Mendoj se shpresa më e madhe për defektin më të madh, domethënë, atë kidnapimin e sistemit gjyqësor, mund ta rregulloj vetëm veprimi i Katica. Katica Neva për momentin ka 5 land në dorë të saj, që janë 5 land, besoj se zgjedhja e 5 landëve është bërë në një rastin puç, liderin e opozitës. Besoj se zgjedhja e landëve është bërë. Mund të ndodhin turbulenca, mund të bën zgjidhje apo keqësim të situatës politike në vend. Çdo veprim, çdo veprim prokurorës speciale konform ligjit mund vetëm ta përmirësoj situatën, pavarësisht tensioneve të momentit. Unë mendoj se edhe disa friga cilët janë paraqit të keq pushtetusit, janë pikrisht prej veprimit të pamvarun ka të sejën evas. Më arrem se edhe obstrukcionet të mdhaja kishtë edhe në veprimin e vetë. Këtu vlenë të thuet se pala shqiptare ja ka dhonë gjdoherë për në bajtjen, edhe ka insistu që ajo të veproj, edhe ajo është për tu për shëndet, po prej vëmërë dhe pëmënesi ka pas obstrukcionet që ishën fillim, si me kshilin e prokurorëve e kështu me radhë. Po nëse në ndryshim radikal mund bëhet kështu në fat shkurt mund të bëhet pikërisht me veprimin e Katica Nevës. Edhe unë besoj se edhe zgjedhja e rasteve, të cilët ajo ka marrë fillimisht, është për shkak natyrës tyre edhe reagimit të shpejtë. Prapa grillave ndonjë funksionar prapa grillave. Po unë besoj se ne mos harrojmë se Maqedonia ka mbi 100 ose 120 shumica shqiptarë cilët janë në përburgje për shkak keq përdorimit të procesit zgjedhor. Edhe mendoj se disa prej këtyre landëve pikrisht kanë bënë me keq përdorimin gjatë procesit zgjedhor, se reagimi aty edhe shpejtësia e reagimit është shumë e madhe, edhe besoj se edhe nëse nuk shkojnë në burg, do të ketë situata interesante periudhën që vjen, ku disa të cilët ne i kemi menduar të paprekshëm me eskort policor eventualisht ose me fuqi do të dërgojnë tek Katica Neva. Mvarësisht prej PR-it tyre si do duan ato të qasen kësaj, do të kemi edhe reakcion. Ne shohim se edhe raste bizare keq përdoren nga disa media pamvaruna private për të minimizuar efektin e punës të pamvarur. Po besoj se Katica Neva e ka suportin e gjithëve, është mirë që këtu e ka edhe suportin e subjekteve politike shqiptare, e bashkisë ndërkombëtare, edhe atë shpresën për eventualisht
zgjedhjet parakohshme të lira, pa presione, mund të ja pa jo, edhe e dyta, mos e marim si datë absolutisht fiksume edhe datën e zgjedhjeve parakohshme, se nëse bëhet prolongimi i dorëheqjes të kryeministrit, u bë një prolongim ndërmjet përzhinon 1-shit edhe përzhinon 2-shit, u bë prolongim me mediat, me këtë mat, nuk është aq absolute edhe data e zgjedhjeve, se në Maqedoni fundi e fundit, në janar do të kemi kryeministër 3, mundet qasja e kryeministrit 3 do të jetë edhe më pozitive, nga su mendoj se çdo dekriminalizim i pjesëve të funksionarëve të VMRO dhe PMNS do të jetë pozitive për vetë zhvillimin e asaj partie në të ardhme. Zoti Maksut. Po, me që zoti Albert përmendi se mund shtyje data, la mundësi për shtyje data së zgjedhjeve, unë mendoj se zoti Albert se zgjedhjet janë betonuara, nuk do të shtyhen dot. Ne edhe përkundër asaj se marrveshja nuk e respektojmë sipas afateve strikt para, por përse marrveshja po implementohet në rrugën e saj, me plot vështërsi, me plot pengesa, por mbi gjitha edhe pse çdo pikë e marrveshjes paraqet vështërsi, sepse është e lëndshme në një formë ajo për disa aktor politik, për disa mund paraqitet, por pika më e vështirë për realizimin, implementimin e saj padyshim është të mbetet edhe pas 24 prillit të tjetë prokuroria speciale implementimin dhe thonë funksionimi plot institucionit të prokurorisë speciale Republikën e Maqedonisë në shumë aspekte pas vështirësi ja prej gjithë është faqja të pengesën e parë pas ekipimit të saj plot jam me 7 antarë tani me 12 pengesa tjetër është domethënë institucionet në radhë parë qeveria pra me një ligj që do të propozohet të kalojnë parlament të ofrohet shërbime të difën profesionale të cilin duhet ta ketë institucioni i prokurorisë. Kjo prokurore speciale ka vetëm timin e ekspert të prokurorëve, por ato pamdyshe se duhet ka shërbimet e mbrenshme profesionale, duhet ka netus dhe shërbimet qira të cilat janë në funksion, sepse ajo pak të shërbime nuk mund të funksionojnë. Kjo është pengesa e parë, cilën e kërkon, do me thonë, si emergjente prokuroria speciale, pasaj problemin qitër e më të matë cilin e shafon, në kuptimin asaj se bashkëpunimi i prokurorisë speciale me institucione qëra të paqetërsueshme që ajo ta kryej funksionin e saj dhe detyrën që ngarkon ligja tash për prokurorinë speciale që është miratuar Republikën e Maqedonisë sipas marrëveshjes së Prizrenës. Kjo do të thonë, kjo është sfida, problema e bashkëpunimit institucioneve të tjera, policisë, i organeve zbulimit, kundër zbulimit dhe institucioneve të tjera, e bankave të ndryshme, dhënat që të kërkon prokuroria speciale, shifra të ndryshme, pra dhënat të cilat janë të nevojshme si fakte, si dëshmi, si prova për cilat do të shërbehet prokuroria. Dhe një problem tjetër, cilin po ashtu te ligji mbi prokurorinë, që parashon, që do të ketë vështërsi, është ajo se ligji mbi prokurorinë speciale në Maqedoni nuk parashen dëshkime, sankcione nga institucioneve të cilat nuk do të bashkëpunojnë në nivelin e duhur me prokurorinë speciale. Dhe kjo ishte një lëshim, do themi, i ligjit cili u miratu. Pra da shifni, kjo është në përgjithësi, por përsëri, pengesa, sfida edhe e më e madhe se kretë të që thash, është gjykata, çka do ndodhi nesër, prokuroria, kur do të ngrisi rastet, gjithmonë sipas ligjit, cilin tash është miratuar, pra, çka ndodhi nesër me gjykimin, me vendosjen e drejtësisë mbi rastet e caktuara që duhet të ngrihet të procesohet te gjykatat në Republikën e Maqedonisë, dhe kjo është sfida edhe më e madhe cilin e pret institucionin e prokurorisë, përderisa ne bëm reformën në prokurori, po çështjen se si do vendosen lëndët nesër në gjykata është mbetur e hapur, pra kjo është sfida më e madhe. Prokurori special do na bëj zgjidhjet krizës apo turbulenca të reja? Sepse konform prokurorisë duhet kemi reforma edhe në gjyqësor. Po të ndërlidhem fillimisht me atë që me Alberti sa i ka edhe një uri nga segmenti medicinës më atë për të them, Maqedonia kjo një shok terapi, terapi e cilja duhet të shpëtoj Maqedonisë prej asaj katrahuri që hini. Në këtë shok terapi, dhe me thonë fillimisht, unë mendoj që të ndryshimet personale, institucionale, ke organet, djesish ke institucionet, që duhet të pregadisën zgjedhjet. Kushon ato? Komisioni shtetëror zgjedhor, ndryshimi u bë, 3 plus 3 plus 3, ligji për zgjedhjet, si do qoftë, u bën ato modifikimet, ndryshimi i qeverisë, dhe që kemi, ministrat, zavendës ministrat, prokuroria speciale, ati janë shte, tash mediat, ja, tash do të krijesh shumë shpejt për mediat, agjencia për media, pa tjetër të pse ndryshim, unë e kisha idejnë në aspektin personal, kadrovik të janë brenda,
Për shkak se vetë jemi të identifikuar si bartës të proceseve që kanë dhënë rezultate jo adekvate, dhe me thonë se si të identifikuar nga në opozitës bisë të tërkohës, se duhet të ketë ndryshime në këtë aspekt. Dhe prokuroria speciale, unë e kom thonë, prej fillimit është ajo pika bështetësi, ajo kryesoria, që duhet të ketë përgjegjësi. Përgjegjësi veç ka filluar dalë nga dalë, ndjenja asaj se i mori prej prokurorisë së shtetit, disa lëndë, kur do shkoj premieri tash para vitit të ri, ne në vitin e ri dhe presëm pa premier, duke se deri në 15 janar do zgjidhet qeveria e re, ne në vitin e ri dhe presëm pa qeveri. Unë jam optimist në këtë drejtim, por më tepër kërkoja që e thash, pasi jam me profesion politikolog, ideja, ndjenja e shtetit të përbashkët, e integrimit euroatlantike, e bashkëtesës, e realizimit të përgjegjësive që i kemi, por mbi të gjitha, edhe kryesore dhe këtë mbili, të vendoset parimi i përgjegjësisë së bartë dhe të funksioneve publike, si në aspektin e devimive që mund t'i bëjnë ato që duhet organet e trotis të realizojnë, por edhe në aspektin e përgjegjësisë të marrëdhënieve shqiptaro, macedonëve dhe të bashkive tjera, atë që është edhe frime e marrëveshësorit, atë për së paku t'i përmbushin obligimet që janë momentalisht në kushtetutë dhe në përligje. Prandaj, prokuroria publike do tjetë figura më e lëvdishme në këtë periudhë të zhvillimit të Maqedonisë si shtet. Edhe shumica e funksionarëve ndoshta nuk do të jenë në zgjedhje, se do të marrin hajtime, do të bisedojmë me ato. Unë këtu kam shpresë të madhe, sinqerisht Alberto. Do të shohim se çfarë do të ndodhë në muajt në vazhdim, në ndërkohë që jemi ka fundi, minutat e fundit të emisionit, do doja t'ju pyesja me që kemi një shkëputje të halkave të një zinxhiri, funksionimi, faktikisht bashkëpunimi institucioneve. Sa tani me këtë pakon e reformave të kodit zgjedhor, po pse jo dhe ligjin për qeverinë, ministrat, zëvendësat e tyre etj. Mund të vendohen ato, të ngjiten ato halkat e zinxhirit dhe të kemi një shtet funksional si në aspektin juridik, po pse jo dhe në aspektin ligjor që t'i arrim qëllimit tek e fundit. Ti i qoj proceset për para, sepse marveshja e përgjinës është një nga kushtet implementimi i saj për fillimin e bisedimeve dhe për të qenë pjesë integrimeve euroatlantike, kuptohet. Unë mendoj se prezenca pak më e madhe e partnerëve tonë ndërkombëtar do të siguroj më shumë më pak edhe vullnetin politik pjesëmarrësve që disa reforma duhet bëjnë. Ne thamë ne kemi pas zgjedhje ligjore të mira, po kemi pas një degradim për shembull të shërbimit sekret për vite me radhë, ishte pjesë e përgjimit bombave, se si ajo pleada ajo shtyrë e qeverisjes ka tentuar ta marrë në dorë dhe pam se shumë pjesë i ka marrë në dorë të veta për nevojat private, ajo për nevojat e sigurisë shtetit. Ashtu që këtu besoj që partnerët tonë ndërkombëtar nuk do të tërhiqen përderisa disa reforma pak më bazale, më fundamentale edhe të implementohen, edhe mendoj se edhe prezenca e tyre do të siguroj më shumë më pak edhe vullnetin politik të pjesëmarrësve në proces, edhe ajo më jep shpresë se ne do të hymë në atë proces. Nuk dihet ta i shkurt, nuk mund jo diçka që është instaluar për dekada ta deinstaloni për 3-4 muaj. Po duhet të siguroni vullnet politik që ajo shkojnë në kahjen e duhur, edhe jam optimist për asaj ajo do të ndodhë. Ju, zotim me eftim, jeni optimist sepse shteti do të fillon të funksionon ashtu si që duhet, do të hynë në binarës e vetë. Por me vetë faktin tash se marveshja e përgjinës parashen një periud transitore, dhe me thonë, prej momente dhe kjo përshin, prej momentin në nëshkrimit saj deri në zgjedhjet të 24 prillit, dhe aq më tepër kjo periuda transitore do të vijë me që formimin e qeverisë, tash dhe me thonë, kalimtare, të cilën e quen, teknike kalimtare, po, cilën tash duhet të formohet pas vitit 3, dhe me thonë, deri e ka fatin, deri shpesojmë të ndodhin, të respektuat si dhe mas në këtë pika, formimi i qeverisë, në 15 janar, të funksionuaj, dhe me vetë faktin se 100 dit do të ketë lira qeveria, kjo dhe me thonë, pse është para pa si periud transitore, është para pa me vetë faktin se kjo qeveri të jetë e lirë, të vendosi parimet e funksionimit shtetit demokratik, të krijojë dhe me thonë, kushtet të lira për bitë gjitha këtë synimin kryesor, ka të organizu e zjedhët lira demokratike, dhe kjo është problemi fundamentalit të shtetit, problemi pushtetit, legitimiteti i pushtetit që nëhet në përmjet zjedhjeve. Sa një shtet demokratik, sa nuk është demokratik, pra karakteri i regjimit politik, vjen nda zjedhjet,
Në që se kemi zetë lira demokratike, e til do t'je qeverisja dhe e til do t'funksionen këtë institucionet një demokratike. Dhe kjo mund të logarisim si fazën e partë marveshjes e përgjinës. Unë shpresoj se periuda transitore, do me thonë, qeveria kalimtare, cili do t'jetë fati marveshjes e përgjinës në bas 24 prillit. Punane? Cili do t'jetë fati marveshjes e përgjinës në bas 24 prillit. Le të themi këtë që e përmendët ju ishte faza e parë e implementimit të marrëveshjes. Po shihni merita marrëveshja e përgjinës sa fatin e ka deri 24 prill. Çfarë ndodhi pastaj? Të gjithë domethënë marrëveshja është parashikim një periudhë transitore. Ka disa pika në atë marrëveshje që parashikojnë respektimin e ligjeve dhe në ciklet e tjera zgjedhore. Dhe sa jemi me kapacitet. Okej, problemi ashtu merita problemi kryesor i marrëveshjes së përgjinës është domethënë ta stabilizojë vendin, në kuptimin demokratik funksionimit të institucioneve sa, përgatisi vendin për zgjedhjet lira demokratike, dhe kjo është synimi kryesor, dalja nga kriza, qëllimi është dalja nga krize, dhe ne jemi në drejtim të asaj që të vërtet ta vendosim Maqedoninë binar të drejt, por këtë vetëm do të mund shpresojmë të ndodhi, unë presë të ndodhi, do më thonë të arrit, të realizuaj, të arrit qëllimi qeveria kalimtare, për cilin është edhe pika kryesore, dhe lufta sfida kryesore me cilët u arrit marrëveshja orit. Por kuptohet se disa pika të tjera, si që është prokuroria, vazhdojnë funksionin e vetë, kodi zgjedhor, cilat do, po janë çështje cilat janë për të hapur më të qetë, por mbi gjitha, qëllimi marrëveshja orit do të arrit të realizohet. Në pika të shkurtra, me fjalit të shkurtra, çfarë mbas 24 prillit? Cili është fati i kësaj marrëveshje? Çfarë do ndodhi? Të gjithë ne këtu kemi fatin, që në këtë fatkeqësi që u gjithë Maqedonia, forcat e mbrendshme, reale, objektive, edhe faktori politik shqiptar në drejtim, dhe mbi të gjithë aty frenëdhëru shteteve të bashkuarat e Amerikës, bashkimit evropian, zotri që janë këtu çdo mbrëmje që i shohën në pres konferenca, ku tentojnë që të realizojnë atë që ka qenë marrëveshja e Prishtinës, do të jenë prezent këtu edhe 24 prill, njërisi që është për Maqedoninë edhe ajo pozitive, opse o diharë vendimin e prunë gje se 30 do të kjenë bikqirës që do të kjenë prej tash, kurse gjatë zgjedhjeve 300 do të kjenë këtu. Me thonë se Maqedonia, unë mendoj, mas 25 vjetësh, do të ketë një qeveri dhe një pushtet i cili do të jetë i vetëdijshëm për përgjegjësisë, jo se do të demokratizonim i mbrenda natës ne, por të vendohen ato kornizat, ato bazat kryesore, edhe këto që thunë ju në përshinë, ato elemente që janë afatjate, që biseduan para prakisht, ato do të vazhdojnë normalisht, ja, prokurorja do tjetë 5 vjetë, që është se 100 ditë para zgjedhjeve, ose shpadhe së zgjedhjeve, do të kemi qeveri kalimtarë, se si do që ta definojmë, edhe shumë që është tjera, komisioni shtetëror zgjedhor, do të vazhdojnë tjetë ashme në antarë, do është agjencia që biseduan para prakisht, por njerë është e rëndësishme të vendosin këto elemente deri 24 prill dhe mos e harrojmë edhe nuk e përmendëm këtu, rekomandimi i fundit është i kushëzuar. I kushëzuar me krejt këtë kompleksitet që themi të çështjeve të hapa që ndërmirën ndërkohë, si finali asaj zgjedhet e 24 prillit dhe pastaj sovrani, votuesi ta shohim ku ja ka dhënë votën, që ta udhëheqim më të qe, por edhe më të qe përgjegjësia dhe të qe pa kontestuar. Marrëveshja e Prishtinës le të mbesi profesor si model për brezat e ri, për gjeneratat e reja politike që vendin mos ta bin në krizë të njëjtë. Po, si nuk duhet të veprohet, si nuk duhet të veprohet. Zoti Albert, një ide pozitive e cila ka dalë pikrisht prej tendencave që procesit ngadalësohet, zhvaritet, është modeli i ri i qeverisë që në cilën insiston të vëmëron dhe përmëneja me këto zavendës ministrat e kurzum, mendoj që kjo duhet të jetë një ide e mirë për fazën e ardhshme kur do të bisedojmë për marrëdhëniet shqiptaro-maqedone politik bërjes, nëse nuk ndryshon mënyre e qeverisjes, paku në disa ministri, dikastere kyqe, të zgjidhet dhe i modelit i cili tash është model edhe juridik maqedoni nuk mund thuhet se nuk ka eksperiencë ku ministri mund ta bllokojë nga zavendës ministri kështu me radhë. Mendoj se kjo është një ide cilën duhet edhe ne, si opinionistë edhe partitë politike, të eksplorojnë në fazën e ardhshme që mbas 24 prillit. Sigurisht se këto tema që përmendet mund të jenë disa nga temat të cilat do të shtjellojmë në emisionet e tjera debative argument. Unë ju faleminderit për pranimin tuaj sonte në këtë debat në këtë studio. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqet. Unë këtu po e çkumtoj argumentin e sontëm, ju dëshiroj shikim të këndshëm me programet tona në vazhdim. Mirupafshim.